Franco Roberti, drejtori antimafias italiane, ka deklaruar nga zyra e kryeprokurorit Adriatic Lalla se është trefishuar sasia e drogës së trafikuar drejt vendit fqinje. Gjatë konferencës për shtyp, kreu antimafias theksoi se ky fenomen po kthehet në shqetësime edhe për vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Trafiku i lëndëve narkotike ka ardhur në rritje mes Shqipërisë dhe Italisë. Kemi nevojë që bashkë me kolegët shqiptar të kuptojmë se cili është motivi i rritjes së këtij trafiku dhe në të njëjtën kohë çfarë mund të bëjmë për të përmirësuar strategjitë dhe bashkëpunimin. Është trafishuar sasia e drogës që është trafikuar nga Shqipëria. Drejtori antimafias italiane Franco Roberti nënvizoi se institucioni që ai drejton ka caktuar edhe një gjykatës pranë Ministrisë së Drejtësisë. Su quelle che sono le informazioni che possono essere state raccolte. Interesi ynë është që të verifikojmë se si mund të bashkëpunojmë dhe luftojmë trafikun. Italia ka treguar interes për të bashkëpunuar edhe në nominimin e një gjyqtari pranë Ministrisë së Drejtësisë. Duhet të përmirësojmë aksionet e përbashkëta, pasi një pjesë e parave të këtij trafiku shkojnë për të financuar grupet radikale islamike. Dërsa në fjallën e ti, Lalla theksoj se shumë shpit do të ketë përgjigje nga pala italiane për kërkesat që ka drejtuar në funksion të ligjit të dekriminalizimit. Dime që mund t'japin autoritetet italiane në dhënë sa më të shpit informacionit lidhë me zbatimin e ligjit për dekriminalizimin me cilë është angazhuar për zbatimin e ti prokurorisë shqiptare. Gjatë muajit dhjetor ishte në Tiranë edhe kreu prokurorisë së Leqes, Cataldo Mota, i cili shprehu shqetësimin për rritjen e trafikimit të lëndëve narkotike.